need angry attention. Për ertë parë nga trazirat e 6 janarit në Kongres, një nga zyrtarët më të lartë zbatimit ligjit në vëndu, tha rigjvëndsve të martën se sulmi ishte terrorizëm i brëndshëm, i nxitur një mas të madhe nga grupe supremaciste që përbëjnë kërcënim serios për vendin. It has been the biggest chunk of our racially motivated. Ka qenë një nga rastet më të spikatura të ekstremizmit të dhunshëm racor dhe rasti më flagrant i terrorizmit brendshëm. Sulmi më vdekjeprurës gjatë dekadës fundit ka qenë nga të njëjtët ekstremist. Në dëshmin e tij të parë që nga 6 janari, zoti Ray tha se protestuesit vinin nga një gamë gjerë grupesh që mbështesin supremacinë dhe dhunën miliciore, dhe se nuk ka asnjë provë lidhur me pretendimet se ata nuk ishin mbështetës të vërtetë të Trumpit, apo se ishin protestues të majtë, të maskuar. While we're equal opportunity and looking for ne u kushtojmë vëmendje të barabartë ekstremizmave të dhunshëm të çfarëdo ideologjie, por deri më sot nuk kemi parë provë të ekstremizve të dhunshëm anarkistë apo njerëzve të antifas në lidhje me 6 janarin. Kjo nuk do të thotë se ne nuk po hetojmë, por për momentin nuk e kemi parë këtë. Not seen that. Më shumë se 270 njerëz janë akuzuar deri tani për rolin e tyre në atë sulm dhe hetimet e FBI-s janë duke u zgjeruar, tha zoti Ray. With more subjects me subjekte që po identifikohen dhe akuzohen pothuajse për ditë, FBI-ja është përkushtuar të vazhdojë hetimin pa marrë parasysh sa njerëz do të duhen. Shumë republikanë argumentojnë se kërcënimi i terrorizmit brendshëm është i njëjtë ose më i rrezikshëm me veprimet e ndërmarra nga ekstremistët e kraut majtë siç është Antifa, duke cituar djegje në një gjykate federale në qytetin Portland të Oregonit verën e kaluar. In the past year we have vitin e kaluar pam trazira dhe dhunë masive pasi ekstremistët, shumë prej tyre të majtë, dolën në rrugë në të gjithë vendin. Por demokratët u kundërpërgjigjen duke argumentuar se palishmëria që shoqëroi disa demonstrata për drejtësi racore ishte papërfillshme në krahasim me dhunën e supremacistëve të bardhë. Nuk është e barazë vlefshme me përpjekjet e dhunshme për të përmbysur rezultatin e zgjedhjeve dhe as e barabart me sulmet që vënë në shënjestër komunitetet pakic. Kjo ekuivalencë reme është një fyerje për oficerët e guximshëm të policisë që u plagosën apo humbën jetën në 6 janar. Në një seancë dëgjimore në dhomën e përfaqësuesve javën e kaluar, zyrtarët për sigurinë e Kongresit thanë se nuk kishin marrë paralajmërim më 5 janar nga FBI-ja për dhunë të mundshme. Zoti Ray nuk pranoi të spekulonte se si mund të ishin ndryshuar masat e sigurisë nëse ai paralajmërim do të ishte lexuar. Negociatat për një komision që do të hetoj sulmet dhe do të rekomandoj masat paraprake të sigurisë kanë ngecur, ndërsa kryetarja dhomës përfaqësuesve Nancy Pelosi kërkon që në atë komision të ketë më shumë demokrat se sa republikan.